Dasma Shqiptare 2017. Paraqet horoskopin mujor për muajin tetor dhe nëntor. Në gjuhën Shqipe. Dashi. Mundësitë reja për të lindurit në shenjën e dashit, gjatë muajit tetor dhe nëntor, në sferën profesionale. Projekte që deri tani kishin mbetur në vend numero do të gjeni zbatim dhe do t'i keni shumë të qarta idet për të ardhmen. Në fakt që prej nëntori do të nisë një periudhë shumë e rëndësishme 6 mujore, gjendja financiare paraqitet ende disi e brisht, por me një përmirësim të ndjeshëm në raport me muajt para rendës. Rreth datës 15 tetor mund të konkretizohet një projekt pune, do t'ju paraqiten raste që duhet e dini t'i shfrytëzoni, telefonata apo kritika pozitive që ju prekin nga afër. Në aspektin sentimental ka ardhur koha që t'ju rikthehet dëshira për të dashuruar dhe të gjeni pak stabilitet. Keni ende disa konflikte të hapura me personat e së shkuarës, ndaj ju këshilloj që të tregoni kujdes rreth datave 2 dhe 3 tetor. Demi. Për të lindurit në shenjën tuaj është duke nisur një periudhë rrimë këmbje që do të ketë ndikim të drejtë për drejtë në jetën tuaj. Siç e keni parë deri tani, ky vit ka sjell mundësi të shumta, por jo stabilitet. Keni qenë gjithmonë në kërkim të risive, ndaj keni hasur kontradiktet e shpejta dhe keni ndryshuar disa aspekte të rëndësishme në punë. Gjatë tetorit dhe nëntorit do të shtroni bazat e një faze të jetë pozitive që do të marrë formë të plot prej nëntorit. Dikush prej jush mund të ndërmarrë ndonjë projekt të volitshëm që do të vihet në zbatim mes nëntorit dhe dhjetorit. Gjithsesi ju këshilloj që të ruani qetësinë dhe të tregoheni të vëmendshëm në firmosjen e kontratave apo marrëveshjeve pas datës 10 tetor. Në aspektin e ndjenjave situata nuk është ende fort pozitive. Edhe çiftet më gjatë kanë pasur debate të forta gjatë muajve të kaluar. Nëse keni arritur të ndani përgjegjësitë gjithsesilit në çift, gjendja do të fillojë të stabilizohet. Binjaket. Planeti Mars vazhdon të ushtytë ndërmerrni hapa, por prej tetorit deri në dhjetor do të jetë më mirë të esni me frenadore. Do t'ju paraqiten probleme ligjore me institucione shtetërore apo financiare për shkak të detyrimeve që mund të keni lënë pashlyer. Duke qenë se mund të ndodhin ndryshime të papritura në aspektin profesional, mos e lëshoni dorën me paratë. Shitblerjet nuk paraqiten të volitshme. Keni kujdes me raportet me kolegët e bashkëpunëtorët që nuk ndajnë të njëjtat ide me ju. Do t'ja dilni mban, por situata do të jetë të tensionuar. Tre muajt e kaluar kanë vënë në provë të gjitha marrëdhënien sentimentale. Prej disa kohësh dikush prej jush, mbase padashje po çon problemin e punës në shtëpi dhe familje. Nëse partneri është mirë kuptues, situata do të jetë më e qetë, në të kundërt mund të ndodhin mosmarrveshje të mëdha. Duhet të ruani qetësinë, çiftet që duhen dhe janë bashkë për shumë kohësh nuk do të hasin problemet e qenësishme, përveç nëse do një mundësi e ndryshme financiare. Gaforia. Jupiteri dhe Venusi janë në pozicion të shkëlqyer. Tetori është muaji ideal për të caktuar piksunime të reja profesionale apo për të ndrequr problemet e kohëve të fundit. Edhe pse me vështirësi e tensione do t'ja dilni mban. Nëse do të ndërroni shtëpi apo vend pune gjatë tetorit, do të përcaktoni pikët e veprimit. Do të përpiqeni të bëni ndryshime për mirë në sferën profesionale, që do të rrisin reputacionin tuaj. Edhe nëse punoni prej kohësh në një vend pune, mbase do të bëni disa telefonata apo do të hidhni një sy gjatë ju. Java 2 dhe 8 tetor do të jetë tetë interesante për të bërë propozime fitimprurëse. Ju këshilloj të bëni kujdes të veçantë nga data 23 dhe 31 tetor, periudhë që kulmon me datën 29, pasi mund të hasni pengesa apo mosmarrveshje. Gjendja emocionale paraqitet mjaft pozitive, ka ardhur koha të përcaktoni një pikë referimi në jetën tuaj. Luani. Gjatë këti muaji, impenjimet në punë mund t'ju rendojnë pak me tepër, sigurisht që secili ka një aspekt të caktuar profesional. Nëse jeni në pozë drejtuese, do të rishikoni marrëdhëniet me ndonjë bashkëpunëtor jo fort të qetë. Rezultatet nuk do të jenë të shkëlqyera, por prej nëntorit fati kthehet për jush. Keni ende disa pengesa për të kapërcyer, por do t'ja dini mban. Si luan të vërtet, do të jetë një periudhë me angazhime të shumta, por jo fort fritëdhënëse për projektet e reja. Të ardhurat nuk paraqiten pozitive gjatë tetorit e as gjatë nëntorit, as marrëdhëniet me njerëzit dhe as udhëtimet larg ambientit tuaj të zakonshëm. Përpiquni të mbani veten nën kontroll që të mos i lini shkas një agresiviteti verbal rreth datës 10 tetor.
Një hap para, një hap mrapa. Kështu shkon marrëdhënia juaj në çift. Nëse jeni prej kohësh në krizë, gjatë tetorit mund t'i thoni lam të mirë njëri tjetrit. Përndryshe duhet të bëni shumë kujdes që të mos të ndaheni. Virgjeresha. Me Venusin në pozicion të favorshëm me Uranin, me ndikim pozitiv vështirë se do të ndalini. Me gjasë në ndërmarje ku punoni do të kendo njëri konstruktim, por ju jo vetëm që do të ruani pozicionin aktual, por mund t'ju duhet të kryeni edhe funksionet e dikuj që nuk është më. Profesionistët e lirë do të kenë parasyve mundësi të reja. Lajmet e mira rreth datës 15 dhe 16 tetor. Gratë e reja në karrierë mund të gjenden në qendër të vëmendjes, ndërsa burrat duhet të jenë më të organizuar. Shkresat, kontratat, provimet, marrëveshje tregtare ndikojnë në mënyrë pozitive nga Merkuri, sidomos rreth datës 29, kur ai bashkëvepron në mënyrë të shkëlqyer me Henën. Edhe datat 30 dhe 31 paraqiten të jetë të suksesshme. Në aspektin sentimental do të dalë sërish në skenë dashuria, pastaj secili prej jush do të vendosë vetë si do të jetojë atë në formë aventure, martese apo bashkëjetese. Peshorja. Lajmet e mira do të vinë për të lindurit në shenjën tuaj. Pasi muajin e ardhshëm do të nisë një kalim i Jupiterit në shenjë, që do të zhbllokojë disi situatën financiare. Mund të shtohen të ardhurat ose mund të bëhet realitet një telefonat pune që prisnit prej muajsh. Nëse jeni në një ortakëri, do ju duhet që t'i ndani idet me dike tjetër. Uroj të keni në krah personin e duhur. Të shtunën me 20 tetor do të keni fitimet e majme nëse merrni me aktivitetet tregtare. Të rinjë që kanë ndryshuar vend pune apo shkolle ndihen më të kënaqur. Atyre që levizin nga vendi dhe janë në kërkim mund të paraqitet një mundësi e re, ndoshta jo është shkëlqyer, por që ju mundëson të çoni rrogën në shtëpi. Kujdes me detyrimet tatimore. Situata sentimentale paraqitet me eshet. Nëse i keni dhënë fund një histori dashurie të gjatë muajve të fundit, jeni gati për të nisur një të re gjatë këtyre dy muajve, tetorit dhe nëntorit. Akrepi. Marsi me ndikim negativ në bashkëpunim me Uranin për fat e keq po ju hapin probleme dhe po ju shtynë në ndikim si kur jeni në një ullë pa krye. Në të vërtet, gjërat bazë nuk vihen në diskutim, sepse Jupiteri mbrojnë idet tuaja kurse Saturni vendin e punës. Me gjitha të gjendeni në mes të debateve të vazhdueshme, nuk gjeni qetësi. Mendoni shpesh se ju duhet një ndryshim rrënjësor pasi ndodheni në ambient të papërshtatshëm. Shpesh ju ka plon dëmbelizmi, emerzia dhe mbeteni në vend numero. Për fat të mirë, pas datës 23 tetor, dielli do të hyjë në shenjën tuaj dhe do të ketë ndikim pozitiv, pasi do t'ju bëjë realitet një ëndër me ndihmën e Neptunit. Bëjni mirë llogaritë me paratë që keni në dispozicion dhe me datë 18 mund të merrni pjesë në ndonjë mbledhje ku do të parashtrohet direktivat për të drejtuar një kompani në të ardhmen tuaj shumë të afërt. Shigjetari. Marsi vazhdon të aforsoj me te për kushtimin tuaj. Breta pak muajsh dhe atyre që punoj në mënyrë të pavarët do të paraqiten mundësi të shkëlqyera, sidomos rreth datës 12 tetor. Shfrenojnë fantazin. Tek e fundit kjo është arma me e forë që keni. Pas disa javësh Jupiteri do të hyjë në shenjën tuaj dhe për shumë prej jush pikërish këtu do të nis viti astrologjik i krijimtaris së pasur ekuilibrit dhe stabilitetit. Ata që merren me tregti do të mbyllin ndonjë shitblerje të frytshme, apo do të shpërngulen diku gjatë. Kur planetet ju vinë në ndihmë, asgjë nuk bëhet pengesë në bisedimet mes paleve. Nëse keni ndonjë problem ligjor, do të gjeni zgjidhje brenda pak kohësh. Nëse dashuroni dike prej vitesh, por nuk jeni martuar ende në këtë periudhë, do të mendoni seriozisht këtë mundësi. Dëshira për të krijuar marrëdhënie solide dhe stabilitet në jetën tuaj shtohet dita ditës. Do t'i përjetoni situatën në mënyrë të jetë vrullshme, sidomos në dashuri. Bricjapi. Gjatë tre muajve të fundit kanë marrë udhë disa projekte dhe tanime mund të konkretizohet e miratohet një ide e juaja. Venusi kanë dikim pozitiv, ndërkohë që Saturni është akoma në shenjë. Për rjedhoj të gjitha nismët do të shpërblehen. Vijon një përmirësim nga dalë, por i sigurt i tablosi përgjithshme që do t'ju sjellë fitime më të mëdha. Nëse aktivitetet menaxhohen si duhen, do t'ju çojnë drejt suksesit. Mjaft të mos u kushtoni shumë rëndësi kritikave të ziliqarëve. Ata që kanë për të mbyllur ndonjë marrëveshje apo merren me tregti i presin ditët 8 frytëdhënëse, përkatësisht data 10, 11, 15, 16, 25 dhe 26 tetori.
Kontratët e reja shfaqen në horizont, për dike për jush mbas e ka ardhur koha të shkoj të ndoj një avokat apo noter. Planetet ndikojnë pozitivisht në sferën afektive. Tensionet në lidhjet e dashurisë do të zbuten pak nga pak, me ndihmën e Venusit disa për jush do të zgjidhin problemet ligjore që kanë. Ujori. Ani këtë që keni përjetuar kohët e fundit do t'ja lërë vendin nismave të reja. Edhe pse keni nisur prej pak javësh një projekt të ri, nuk përjashtohet mundësia që të arrini një sukses të madh personal. Prej nëntori situata do të kthehet tërësisht në favorin tuaj. Nëse keni marrë përsipër përgjegjësi apo detyrime, tani më do të duhet me të lehta ato ide. Tetori do të hedh bazat kurse nëntori do të sjellë zgjidhje dhe ndryshime që i prisnin prej kohësh. Pikë vendimtare është aspekti ekonomik, pasi shpesh herë merrni hov dhe nuk i kushtoni rëndësi llogarive. Kujdes me shpenzimet apo me detyrimet e prapambeturave rreth datave 10 dhe 11 tetor. Tregohuni të matur në raportet me të tjerët, sidomos me bashkëpunëtor apo epror, pasi me datë 18 mund të lindë ndonjë debat. Duhet të ndryshoni me njëherë planin e veprimit. Në dashuri ka diçka që nuk shkon, çifte që janë bashkë prej kohësh dhe që duan po kalojnë një periudhë izolimi si pasojë angazhimeve profesionale të njëri tjetrit prej partnerëve. Peshqit. Mos në nënvlerësoni propozimet që do t'ju vinë në këtë periudhë. Nëse keni pranuar një vend pune, do të arrini një sukses sidomos rreth datës 10. Shitblerjet paraqiten mjaft fridhënëse gjatë tetorit dhe prej muajit nëntor Saturni mbetet përsëri në pozicion të favorshëm, por Jupiteri nuk do të ketë më ndikim. Kjo do të thotë se mundësi më të mira ju i keni pasur deri tani dhe uroj t'i keni shfrytëzuar si duhet. Nëse merreni me tregti, punoni me kohë të pjesme apo paguheni me tarifë ditore, do të keni fitime të kënaqshme në harkun kohor mes datës 10 dhe 29 tetor. Edhe juve duhet të viheni në lëvizje, nëse keni ndonjë kërkesë për të dërguar diku. Kryeni në datat 10-11 tetor, në paraditën e datës 12 ose në datat 29 dhe 30 të muajit. Tanime do të vilni frytet e mundimit disa mujor. Ky është horoskopi për muajin tetor dhe nëntor. Faleminderit.